Ka pas edhe të zhdukur prej të Susit, do thot mrena Prizrenit, dhe këtej në atje, ka pas aja pjesë shumë të zhdukun. S'ka fshat në Kosovë që nuk ka të zhdukur dhe nuk ka viktimë. Tërnës, aty ka pas edhe të zhdukur prej të Susit, do thot mrena Prizrenit, po ka pas edhe në periferit nga ona Drinja ne ka pas bajagi shumë të zhdukur, dhe këtë herë nej në Randobravë, do thot. Dhe këtë herë në atje ka pas aja pjesë shumë të zhdukun. Se Randobrava i takon edhe komunës Prizrenit. Do thot, s'ka fshat në Kosovë që nuk ka të zhdukur dhe nuk ka viktimë, po dhe nuk ka fshat në Kosovë që nëse ka edhe një shtëpi krematorium. Do të që i kanë vrarë dhe i kanë djegë. Edhe këtu, se na i kemi shënu edhe shtëpit krematorium, edhe liqejt, lumejt, ku kemi gjetë, këtë çdo gjë është punu edhe me kamerë edhe me fotografim.